Në ndisht në kanalin të anë në YouTube, duke bërë subscribe. Rama lënë në mes punën, niset në urgjens drejt urqis, vjen lajmi se do të kemi sot pas dite. Ndërko që pritet të mblidhi sot pas dite e Asambleja e Pësës, vjen lajmi se Kryministri Rama nuk do të jetë pjesë. A i është nisër drejt urqis mes ditën e sotme, mësot se mbledhja e Asamblesë që i paraprin asaj të Kongresit të javës ardhshme do të drejtohet nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Tauland Balla. Nuk dihet ende se cilat kanë qenë arsyet që e kanë detyruar Edi Ramën që të niset me urgjencë drejt Turqisë dhe duke braktisur në një far mënyrë edhe punët e brëndshme në parti. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.